Në Peqinë mbajt panajiri i gjelit të detit pas sezona njëhet për mbarështimin e këtij shpendi në vendin tonë. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe presidenti i Republikës Bajram Begaj, i cili pranoi ftesën e bërë nga kryetari i Bashkisë së Peqinit Bukurosh Maçi për të bërë pjesë e këtij panajiri. Në fjalën e tij kryebashkiaku vlerësoi prodhimet bio të të gjithë zonës së Peqinit, ku sigurisht veçohet mbreti i festave të fundvitit, gjeli i detit. Këtë lloj feste na kishin marrë dhe qytete të tjera, por vendi dhe tradita është Peqin. Është panajiri dytë që ne zhvillojmë në zonën e Peqinit. Këtu jemi në njësinë administrative Pajov dhe ne me këto aktivitete bëjmë të mundur nxjerrjen pa të vlerave, produkteve bujqësore të zonës tonë, gjelit detit dhe në këtë rast inkurajojmë gjithë banorët e Shqipërisë që të vinë të shijojnë këto produkte sepse këtu është shtëpia e gjelit detit dhe këtyre produkteve të zonës tonë. Është detyre ime si kryetar bashkie që ti vazhdoj këto. Këto nuk kanë qenë festa të shkruajtura me ditë. Është sakrifica e këtyre njerëzve që na motivon ne si bashki që ti çojmë përpara këto projekte dhe ky është vetëm fillimi për bashkinë e Peqinit. Unë kam shumë besim që ne do bëjmë shumë punë të mira jo vetëm në këto vlera bujqësore të zonës, por edhe në rritjen e miqenies këtyre njerëzve në çdo drejtim. Vlerësime për zonën e Peqinit dhe prodhimet e saj dha edhe presidenti Bajram Begaj. Me kënaqësi pranova ftesën e kryetarit bashkisë për të vizituar bashkinë e Peqinit. Një bashki e rëndësishme. Mendoj që njerëzit e Peqinit janë njerëz mjaft miqësor dhe shumë punëtor. Këtë e provova edhe këtu gjatë vizitës në panajirin e Peqinit, ku njerëzit të cilët me dashurinë për tokën kanë bërë prodhime të vendse dhe promovojnë prodhime të vendse. Kështu që shembulli më i mirë është shkolla e Bishqemit, e cila kishte projektin e shkollës për shëndetin, për promovimin e shëndetit nëpërmjet aktivitetit fizik dhe ushqimit të shëndetshëm. Dhe besoj se ku më mirë se sa në Peqin mund të gjesh ushqime bio për të cilat njerëzit këtu duhet të jenë krenar dhe duhet i promovojnë ato sa më mirë për të pasur në gjithë Shqipërinë. Në këtë panajir që mbajt në Pajov morën pjesë fermer, banor dhe qytetar nga zonat e tjera, që kishin ardhur enkas për këtë fest.